Ju përshëndes miqtë e News 24, jemi së bashku me Sport News për mëdhëret e fundit nga sporti. Zhgënjimi që solli kombëtarja dhe dyshimet e forta mbi të ardhmen e Edi Rejas pasohen nga derbi i kryeqytetit. Këtë të diel luhet sfida e përjetshme Partizani Tirana. Në një intervistë për News 24, Luan Pinari, ish futbollisti i famshëm shqiptar, analizon këtë përballje epike, ndërsa shprehu dhe pikpamjen e tij mbi profilin që FSHF duhet të zgjedhë për post Reja. Pas zhgënjimit të madh që solli kombëtarja shqiptare, por dhe dilemat mbi të ardhmen e trajnerit Edi Rejas, rradha për derbin e kryeqytetit, një sfidë e përjetshme mes Partizanit dhe Tiranës. Për të diskutuar për të gjitha këto tema, kam kënaqësinë që sot në Sport News të kem Luan Pinari, një ish futbollist mjaft i rëndësishëm për futbollin shqiptar. Pinari, përshëndetje dhe faleminderit që pranuat të ishit në këtë intervistë sot me mua. Kënaqësi. Pinari, do të ndalemi fillimisht te kombëtarja. Kemi marrë 2 pikë në 4 ndeshjet e luetura, si dhe vendin e fundit në grup. A mund të më gjeni një bilanc pozitiv, mund të themi, nga ky turnej i zhvilluar? Nga ky zhgënjim i madh që kemi psuar të gjithë si komunitet sportiv apo si popull, themi që është vështirë për gjithë gjëra pozitive. Gjërat pozitive mund t'i gjim tek lojtarët që janë afruar, tek cilësitë e këtyre lojtarëve, tek skuadrat ku ato luajnë. Por akoma nuk kemi gjetur atë ndërthurin e duhur për t'i marrë maksimumin këtyre lojtarëve apo për t'i gëshëtuar njëri me tjetrin. Ndoshta kjo është ajo që na çoi edhe të marrim këto rezultate që ishin me kundërshtar të nivelit ton, por që ishin përgatitur më mirë se ne për këto ndeshje të National League-s. Por gjithsesi e shikoj pozitive sepse lojtarët aty janë, por thjesht duhet gjetur mënyra e duhur për t'i bashkuar dhe për t'i vënë në punë dhe për të dhënë më mirë me ekipin kombëtar. Tifozët ishin mjaft të revoltuar me kombëtaren pas ndeshjes me Islandën. Mund të themi pasqyra më e mirë e situatës që aktualisht e rrethon kombëtaren shqiptare. Shiko, kishte shumë ndeshje që kishte pak kënaqësi për mënyrën si po merrte rezultatet ekipi jon kombëtar, apo edhe për sjelljen e lojtarëve, ndoshta në fushë që thash ne prisim shumë herë më tepër nga nuk po përmend emra nga ato lojtarë që luajnë me ekipe të mëdha që ne presim shumë nga ato që na zgjidhin ndeshën apo ta marrin ekipin për dorë kur i thuhet, por kjo gjë nuk u arrit dhe kontestimi tifozë kanë në një farë mënyrë të drejtë, por jo deri në atë pikë sepse janë lojtarët e ekipit kombëtar, ne për ato kemi shkuar në stadium në të gjithë Europën, por kontestimi pranohet, por jo deri në atë farë mënyrë, por gjithsesi edhe lojtarët nuk është se duan të marrin ato rezultate, por futbolli i njeft të tilla gjëra nuk është ekip klubi, por është ekip kombëtar dhe mendoj që ka qenë deri diku i tepruar dhe reagimi i tifozëve. A mendoni se trajneri Reja duhet larguar që tani apo duhet pritur muaj nëntor dhe cili trajner do t'i shkonte një brezi lojtarësh që kemi tani? Është momenti i duhur, janë përputhur kushtet që është momenti që të dyja palët të japin dorën njëri tjetrit. Është momenti kur mbaron kontrata për trajnerin Reja dhe trajneri Reja është aq profesionist sapo duke parë këto rezultate edhe mënyra se si kanë shkuar gjërat, duhet të përfundojnë kontratën dhe pastaj t'i japin mundësi një trajneri të ri që duhet të jetë ndoshta pak më grintos se duke parë që si ka shkuar gjërat e ekipi jon kombëtar, duhet më tepër energji për të drejtuar këtë skuadër. Nuk ka të bëjë fare mosha, por mënyra e tipit të trajnerit që duhet përcjellë energjinë apo mos të ketë këtë tulatit e ekipit tonë kombëtar që i pësojmë të gola në fund dhe mendoj që do të marrë kohën e duhur për të zgjedhur një trajner, jo të zgjedhim një trajner shumë shpejt për këto dy ndeshje miqësore, por të gjejmë një trajner që ti përmbushë të gjithë komponentat dhe grupit të lojtarëve që ti përshtasit, që ti gjejmë më të mirë se si mund të luajmë. Nuk do të marrim një trajner që luan me një skem ndryshe dhe ne na përshtat një skem ndryshe. Ndalemi pak tani te derbi i kryeqytetit, një sfidë shumë e rëndësishme për futbollin shqiptar dhe epike mund të themi mes dy rivalëve. Si keni parë të dyja skuadrat në këtë fillim sezoni? I shikoj të dyja skuadrat para këtij derbi shumë të qeta. Tirana më kujton Partizanin e atyre viteve që e bënte Tiranën që të kishte 5 vjet pa marrë një fitore ndaj Partizanit. Tashmë është rikthyer ajo Tiranë sigurisht e Partizani i atyre viteve. Ka mësuar diçka nga Partizani se si përgatitet një derbi, qetësinë që duhet të ketë ekipi përpara derbit, të largoj presionin dhe Tirana ja ka dalë këto dy vitet e fundit që nuk ka mundur të fitojë Partizani. Por tashmë këtë vit shikoj një Partizan më ndryshe, një Partizan që është i kompletuar, një Partizan që do të kërkojë të marrë rezultat,
por duke shfryzuar dhe vendi që ka në rënditje, që është përpara Tiranës, për të luajtur jo për dy rezultate, po për t'i dhënë, për ta kaluar presionin më tepër tek Tirana dhe për të përfituar Partizanin. Nëse do të arrijë të kalojë presionin tek Tirana, mendoj që do ja dalim me sukses në derbi. Tirana humbi shumë lojtarë të rëndësishëm gjatë kësaj merkato vere, madje lojtarë kombëtarje si Seferi apo Hoxhallari. Mendoni se ky ekip mund ta mbrojë titullin kampion dhe e shihni Tiranën më të fortë apo më të dobët se një vit më përpara? Shiko, më të fortë apo më të dobët nuk mund ta themi, por që ka ndryshime lojtarësh dhe humbet diçka tek skuadra, kjo u tregova edhe në rezultatet e fillimit të fazës së parë. Por tashmë kanë filluar të ndryshojnë modelin e lojës në varësi të lojtarëve që janë afruar. Sigurisht që humbet diçka, por me kalimin e kohëve sa e aftë do të jenë si staf tek Tirana me krye trajnerin Shehi që do t'i përshtatë të lojtarët dhe të marrin më të mirën. Shikojmë që ka arritur të zhvillojë një lojë të mirë dhe të marrë rezultate dhe derbi do ta tregojë sa ja kanë arritur, por gjithsesi po bëhet një punë e mirë nga mënyra se si po luan Tirana. Por gjithsesi jam mendimit që ka humbur shumë nga sezoni i kaluar. Partizani tani ka një shtëpi të re, trajner të ri, por gjithashtu dhe emra shumë cilësor në skuadër si Skuka, Bitri dhe shumë të tjerë. Ju si e shihni këtë ekip deri ku mund të shkojë Partizani këtë sezon? Unë nga ky Partizan pres që të jetë i maturuar si këtë fillim kampionati, pres një Partizan që të jetë me këmbë në tokë, pres një Partizan që mos të zhvillojë ndeshje si ajo me Erzenin, që duhet të fitojë të tilla ndeshje, sepse ka të gjitha mundësitë, duke parë që siç po zhvillohet ky kampionat siç ka filluar, i ka të gjitha mundësitë për të shkuar deri në fund dhe për të marrë titullin kampion. Nuk i kanë shfaqur ato objektivat që ne jemi për ekipin për titullin kampion. Por shikoj një Partizan që ka cilësi, shikoj një Partizan që është një grup mjaft i mirë, një Partizan që është i mbledhur dhe cilësitë e këtyre lojtarëve pavarësisht se nuk kanë atë emrin e madh që mund të kenë disa lojtarë që janë afruar tek Tirana, por shikoj një ekip shumë të mirë edhe nga ana cilësore dhe nga mënyra se si luajnë. Mendoj që kanë ekip për të shkuar deri në fund kampionatit. Edhe renditja tregon aktuale që Partizani është tashmë nuk duhet të fshihet, është edhe për titullin kampion. Për trajnerin, por dhe për disa lojtarë të Partizanit, do të jetë hera e parë që do të luajë një derbi. Mendoni se ky është një minus duke parë që nga ana tjetër, duke filluar që nga trajneri i Tiranës, Shehi, ka luajtur një derbi si lojtar, por gjithashtu dhe si trajner. Shikoj, unë shikoj në aspekt tjetër. Mund të jetë minus sepse do të kesh atë eksperiencën e derbit, por është edhe anë pozitive se është hera e parë dhe lojtarët duan apo s'duan do të japin maksimumin për të arritur një rezultat pozitiv deri. Luat në një stadium që ke dëshirë të luash, pavarësisht se Partizani tashmë ka dhe stadiumin e tij, por nuk i përmbush të kërkesa për një derbi dhe mendoj që Partizani tashmë do fokusohet vetëm tek çështja sportive, sepse tashmë klubin e ka, stadiumin e tij e ka, ambientet i ka dhe mendoj që këto lojtarë të rinj do të mësohen me klimën, me frymën që ka tek Partizani. Edhe pse e kanë si për herë të parë derbin, mendoj që do jetë në favor të Partizanit për këto lojtarë që do japin maksimumin për të që ta kenë edhe ato në memorinë e tyre që derbin e parë kemi fituar. Sa përcaktues mund të jetë ky derbi për të dyja skuadrat? Mund të jetë përcaktues sidomos për Partizanin. Nëse arrin të fitojë Partizani, mendoj që do t'i japi një sinjal kampionatit, por do t'i japi dhe rivalit të saj, edhe historik, por edhe rivalit për titullin kampion Tiranës, një shenjë që këtë vit jam gati për të fituar titullin kampion dhe do ketë atë shkputjen, pavarësisht se jemi herët, shkputjen në pikë në kampionat. Ndërsa pastaj do të përjetohet si do të përjetohet tek Tirana një humbje në derbi. Është shumë e vështirë në këto momente sepse krijohet tash shkputja me pikë, por në rast se ndodhe kundërta, mendoj që Partizani nuk e ka atë presionin që do ta vuajë më shumë se Tirana, por gjithsesi pasojat e një humbje në derbi do të ndihen dhe kësaj i ruam që duke të dyja skuadrat nuk duan të kenë të pasojë në këtë fillim kampionatit, do të jenë shumë të kujdesshme, por mendoj që ky derbi nuk do i ketë për barazim sepse ka shumë cilësi tek Tirana dhe tek Partizani që mund ta zgjidhin ndeshjen në çdo moment. Binari, faleminderit që pranuat të ishit sot në Sport News. Faleminderit dhe sukses edhe ju.